pas shumë raste trazike. Mas pari kum pas në moshën 8 vjeçare kum pas një rast, kali ma ka hinë, ma ka hup një sy. Rastin e dytë ka ndodhë 96. Aty kum pas një rast shumë vështirë, vetëm ai zoti e sa do njëm gjallë. Peripetit për këtë njeri nuk mbarojnë me kaqë. Sadik Fejza me patërica në duar është nga Drenoci i Klinës. Jeta sikur ishte pa drejt ndaj tij. Në një ditë pranvere të vitit 1996, për një moment Sadik Fejza nga Drenoci i Klinës, derisa po punonte në tokën e tij, pa pritmas rrëshqiti në një makinë buqësore dhe në tehun e saj humbi këmbën e djathtë e për pak edhe jetën. Ty tu e frizat popshtin kompas, veshtin krim e kompas, po fati ashtu e ka dasht në ma gjujti në rëkferc, edhe më përplasi për tela, kështu se kamen ma bleu mu gjithë komplet, kamen, më ka dëmtu edhe barkit pak. Aksidenti ishte shumë i rënd, një situatë shumë tragjike e rëndqethse. Askush nga banorët dhe të afërmit nuk merrte guximin për t'u afruar, derisa Sadiku kishte humbur këmbën dhe po humbaste shumë gjak duke luftuar me jetën në tehat e kësaj makine bujqësore. Baba i fortë dhe ka qenë edhe orë më ka nda pe frezës me thikë dorës, më ka nda, sa aty mishi e ashti vetëm futë në frezë. Edhe aty më ka marrë një kushuri edhe më ka që për pej. Aty në pej nuk më kanë lënë qas, s'kanë thonë sokë për neve dhe më kanë njësë për Prishtinë. Deri aty kom pas vedije deri në Prishtinë, mo tutje, mo nuk di që ka ndonë. Por, as në Prishtinë nuk ishte e mundër që të trajtohet për shkak të gjendjes shumë të rëndë. Atë botë, ai u kurua në klinikën ushtarake të ish ushtrisë Jugoslave në Beograd. E mbjetoj edhe këtë fatkeqësi, por peripetit për të, sikur nuk kishim të ndalur, edhe kështu, po ka cafytej me tër ato qëfar i solli jeta, vetëm e vetëm që të mbijetonte. Thank you.
2 vite më vonë, derisa Sadiku po rehabilitohej dhe po mirte veten, por tash me pa një sy e pa një këmb, Kosova u përfshi nga valet e luftës. Sadiku u gjend në flakët e saj, edhe pse i hendikepuar e me patërica në duar. Djemt e liris tashmë kishin gjeshur radhë. E kudo kishte mobilizim për mbrojtjen e atë dheu. Ushtari me mustaqe e quanin, por në ofkën e kishte ushtar Prishtina. Ky ushtari liris kishte ardhur nga Prishtina, gjelësisht nga fshati Arbnesh dhe ju kishte bashkangjitur trimave të liris në njësitin për veprimet të shpejta të komandant Agim Zenelit në fshatin Kpoz. Ishte ky Nusret Plana, i cili kishte dhënë betimin para komandantit ati për t'i dalë Zot Adve. Oni sreti në fshatin Kpoz, mu më ka dokë dishka si një qytetar më ardhë, më liftu me neve, se nane kom pak a shumë, pak ma të tushtrune, pak ma... Po, qa që u bashkan gjithë me fshtar tjerë, qa që u bashkan gjithë me njerës të Kpozit, u lidhë shumë me ta gjatë dite në pozicionin, në luftime, në pramje, gjithë natën rike duke shkru, në gjarje duke shkru, në gjarje të vërteta, jo ka thonë filoni, ka thonë filoni, po gjithë të vërteta një sreti. Në gushtin e vitit 1998, teksa lufta për çlirimin e trojeve tona po merrte për masa më të mëdha kudo në Kosovë dhe popullata civile po zhvendosej nga një pjesë e Kosovës në tjetrën, Sadik Fejza, tashmë invalid i rënd dhe pa një rënd këmb, së bashku me familjen e tij strehohen në fshatin Kpoz të Dushkajës në komunën e Klinës. Aty ku po vepronte ushtari i liris Nusret Plana me njësitin e ti. Ushtar Prishtina, apo ushtari me mustache, si që njihi në luft, sot profesor Nusret Plana, pas më tepër se 15 vite, nga një bregore po sodit qytetin, emrin e të cilit me mburje e barti gjatë kohës luftës, sa po luftonte në uniformën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ju flet Kosova e lirë. Ju flet Kosova e lirë. Zëri i tij në valet e radios Kosova e Lirë, që dëgjohin nga i madhe i vogël, ishte bërë kushtrim për të gjitha ta djem e vajza që do t'i dilnin Zot Vatanit. Do t'i jetë zëdhënës i fuqishëm i luftës son qëllimtar. Ky zë do t'i jetë zëri si vërtetës, zëri i luftës e drejtë për liri. Atë dhe ufton të biteve, për t'i dalë Zot kësaj toke me pushkë në dorë, për t'a dëbuar armikun barbarë, njëherë për gjithmonë nga troje tonë së tërgjushatë. Ditari i luftës
që e kishte mbajtur ky ushtar gjatë asaj kohe, ja kthen kujtimin në ato ditë të vështira, por të lavdishme për popullin shqiptar. Po, është mjaft interesant, e nderuara Remzie, ti kujtosh disa nga momentet që kanë qenë të veçanta gjatë asaj periudhe të lavdishme të ushtrisë shërimtare të Kosovës, sepse ndoshta shumë çka nuk na kujtohet sepse kanë kaluar 15 vite. Kur tash jemi ulur dhe po bisedojmë në tokën e lirë arbrore, përkatësisht në Prishtinën tonë, më kujtohet shumë mirë ajo ditë kur vendosa të bëhem ushtari i ushtrisë shërimtare të Kosovës, dhe ajo datë ishte pikërisht 19 qershori vitit 1998. Dhe kur u bëra ushtar, përveç pushkës në krah, përveç pjesëmarrjes time me shokët e mi bashkëluftetar në krye me komandantin e shkëlqyeshëm të ushtrisë shërimtare të Kosovës, tani heroi kombit Agim Bardzenelin, e vesha edhe uniformën më të bukur në botë atë të ushtrisë shërimtare të Kosovës, dhurat nga Agim Zeneli, tani dëshmor i kombit, dhe përveç obligimeve si luftetar i lirisë, si ushtar i quajtur ushtar Prishtina nga shokët e mi, sepse erdha nga Prishtina vullnetar në luftën çlirimtare, t'ju bashkangjitem shokëve të mi, bashkëluftëtarëve të mi në fshatin Këpuz të Klinës, përkatësisht të Dushkajs, dhe gjithnjë mbrëmjeve mbaja dhe shënime, përkatësisht ditarin e luftës, të cilin e kam botuar posa jam kthyer nga lufta fitimtare e ushtrisë shërimtare të Kosovës në qershor të vitit 1999. Kapitulli për Sadik Fejzën zë një vend të veçantë në shënimet e ditarit të tij të luftës. Një pasus interesante e saj ngjarje pikërisht që i dedikohet Sadik Fejzës, me të cilin kam pas rastin të balafaqohem në ditat më të vështira të luftës sonë heroike, sepse a i kishte mbetur në fshatin në Këpuz i vetëm me motrën dhe me vajzën e tezës, me rastin e ofenzivës e gushtit vitin 98, dhe ishte në rrezik të zihej i gjallë dhe të masakrohej nga forcat barbare serbe. Dhe një insert të asaj kohë edhe të ati, ditari, po të shkruar kështu: shumë të vogël e ndjeje vetën para fytyrave të zbeta e të friksuara, po sëqërisht pamja fëmijëve të shqetësuar ma shkrumbën të zemrën. Ecnin dhe heshtnin. Në sytë të tyre lexoja: të vetmen mbështetje kemi të ju, ushtarët e ushtrisë shërimtare të Kosovës. O Zot, deri kur këtë popull do të përcjell ky fat tragjik i përsëritur shpesh gjatë historisë? Forcat policore ushtarake e paramilitare serbe, të pozicionuara në Dollov e pjesë të tjera përreth, kishin marrë një ofenzivë të ashpër dhe me tërë arsenalin e tyre po granatonin Këpuzin me qëllim që të thyenin pikat e UÇK-s për të futur më pastaj në Jablanicë të Dushkajës, nga ku armikut po i bëhej një rezistencë fuqishme. Kujtohet data 1 gusht 98-ën, a ditë kënë ofenzivë shumë e fortë për fshatin Këpuz. Shqit fillon për që s'ko në polër e Jablanicë. Ne nuk imi tërhek i herë popullata civilia, se pa pos komandën në urdhin më tërhek, ata nuk o tërhekshin. Edhe ku kanë fillu me ardhë me ofenzivë, kanë fillu me tanke, me ardhë këtu, sa ma ofër fshatit, e kemë morë vështi, do të sëllmojnë ma ofër. A ditë arritën të depërtojnë forcat pushtuese, të hyjnë edhe brenda në fshat, me një arsenal shumë të madhë, të tankseve, të topëve, edhe të helikopterve, dhe ne ishim vetëm 12 ushtarë të Agim Bardzenelit, por ishim ushtarë ashtë përgaditur dhe ashtë sukseshëm, sa që pothuajse ditë nuk ka pasë që nuk kemi balafaquar me forcat pushtuese, dhe gjithmonë kemi qenë sukseshëm.
Me gjitha të atë dita ta kanë arrit të deportojnë, të hyjnë edhe me forcat toksore në fshat, dhe ka qenë një ngjarje shumë e veçantë rasti i Sadik Fejzës. Aty veç familjet ishin dalë në mal, unë mbeta me motrën dhe cikën e dajës në shpinë Ahmet Berishës. Kjo gjendje e rëndë bëri që popullata civile të largohen nga fshati Këpuz në drejtim të zonave më të sigurta të kontrolluara nga ushtria shlirimtare e Kosovës. Por Sadiku e kishte të pamundur largimin nga ky vend i përfshirë në flak. Unë im kon çyrëm invalid. Edhe unë me automatik ndorës ku mujtë me konë. Se kom pas punën, pra gjatë luftës edhe në kom përjetu një të merë shumë të malë. Të merë, ai për mund të merë, kur nuk mund me hecë. Për të qenë situata ende më rëndë, edhe shoqja e Sadikut Liria ishte shtatzën. Unë me vjehrin e me, jena detyru me ikë ma shpejtë. Kam qenë 7 zonë në muajnë i 8. Sadiku me 2 motra të metë atë mbrapa. Dhe na jena dalën atje në fund bistricës. Dhe kena shiku për mbrapa, Sadiku nuk ka qenë. Ta ne kena patë një brengë shumë të modhe. Kanë mërdoj shumë nështë kanë zonë shkijet, apo nështë uvra, apo nështë shush, smuj me paramendu. Kur arrinë të futen brenda në fshat dhe të djegin fshatin, forcët serbe, unë kthehem edhe një herë, me gjithse e bom një tërheqje taktike me njësitin ushtarak, i tërheqëm edhe armët që i kishim në disponim, dhe kur u futëm brenda në mal, dhe që e siguruam edhe strehimin e krejt fshatarve civil, burrave, grave, fëmijëve, pleqve, plakave, i futëm thellë në malin e Bistricës atje, edhe afër lumit Bistrica, afër fshatit Krelan, mua, me gjithat e më shkoj mendje si luftetari Liris, a thua, o zëtë thash, mos ka mbet ndo një plak, ose ndo një plak, apo ndo një fmi që nuk ka mund të tërhiqe, të ikë, dhe që ne nuk e kemi vrejtur. Laj nuk mund të testes që sheste popullata tjetër, unë edhe qika dojë zhivahiri, nga qopiva, jemi dytëru të morëm lajnë për kraui, dhe të hecim bashkë me ta, a nuk ishte të forës të heste bashkë sa hesim na. Por një moment, pa pritmas në një skaj mali, shfaqet një ushtar i ushtrisë shlirimtare të Kosovës, i cili po vrojton të fshatin Këpuz në përpjekje që të kontrolonte se mos ndoshta kishte mbetur ndonjë banor aty. Dhe, derisa fshati Këpuz digjej në flak, unë me gjithatë rrezikova dhe u futa në fshat, e kisha automatikun tim në dorë, dhe derisa i afrohesha fshatit, po i shoh dy vajza që e tërhishnin zvar një djalë i cili nuk mund të ecte. Dhe unë vrapoja, derisa vrapoja, afrohesha afër tyre dhe e pash që janë dy vajza dhe një djalë. Ai djalë i kishte edhe patericat me vete, do më thonë duke që ishte invalid. Erë një ushtar dhe ma në tha mu dhe qikës e dajës, lëshëm nëse unë dhe e marë të qesë në shpinë. Në e tham ju, edhe vlaj tha ju së smunë është me që pa tjetër e mu rështari, ma dha automatikin mu në dorë. Në e ka thonë unë do të barti, edhe më ka kapën me atë forcën e vetë, më ka qitë shpinë. E ka marë në shpeci, e kam qitë në qafë dhe nuk e kam lëshuar dikun supozohet rrëth 3 km, për asë një sekund nuk e kam lëshuar, e kam bajt në shpinë. Ka qenë fështirë se mos për përplasëm në ato të porës dhe si kanë qenë shumë të kësia. Aj me mund shpinë deri të Bistrica e Kralanit aty më ka bajtë. Ishin shumë rrugë të kësia, ishte malë, kishte gropa, kishte shumë keqë rruga. Aja shtu e mori dhe e qenë një dhe të Bistrica. Kur jemi afruar të civilt,
i kemi pa të gjithë kanë qenë të shtangur, sepse kanë menduar që këta tre janë masakruar dhe janë zënë të gjallë. Dhe kur nëna e Sadikut dhe vëllezërit e motrat dhe gjithë të tjerë bashkëfletarë, kur më kanë pa mu me Sadikun në qafë, të gjithë kanë filluar të qajnë prej gëzimit, prej emocioneve, domethënë të gjithë janë përlotur nga emocioni i madh kur i kanë pa këta tre njerëz gjallë, e në veçanti e kanë pas hallin e Sadikut, sepse e kanë ditë saktësisht që do të zinë të gjallë, sepse nuk mund të ecë. Atë na kem qajt ton, pse kem qajt, pse u kon invalid, nuk ka mujt, na kem ditë që e masakrojnë ato. E na ka prunë atje, e ka tërhik. Ajo ka qenë rrezik se ka pas edhe granatime shumë të mëdha. Ka mujt, se s'ka mujt ajt mshifet në çdo lug, çdo sen, pe granatime, pe plumave qarre, plus asaj na kurin stacionu shkit në alt, në pozicionet në alt edhe kanë mujt me na vrejt ka pak, sidomos në sretin me Sadikin në shpinë. Po kur e pa në shpinë të ushtarit, veç kanë filluar me çajt prindrit, për gëzimit se ishte i gjallë vëllai. Aty i na ndal edhe më ka bashku me familjet, me gjithë popullatën që kanë qenë këpuz, edhe aty i na përshëndet, por nuk e kom dit, nuk e kom njoft, kush ka qenë, as te ka qenë, vetëm e di si ka qenë një luftetar i liris, edhe aj që më ka bërë në shpinë edhe më ka shpetu jetën time. Ku e kom këthy i martë të Bistrica poshtë, e kom pas se kësh ardha Sadiki, këshin ardha këta tjertë, e kom pa dhe në stetë planën, me ta u morë vesh se pështun gjithë fshati, edhe në s'ka ma popullatë atje, u konë shumë një sukses i ma. Baba e nona u gëzun shumë, tezja, këtë ata familjarë të ofër, kom pa në mua ata, si u bashkova apet aty në ata u gëzun shumë, se ata nuk kanë ditë, për mu kumë beta mo, nuk e kanë ditë, se ka hona i ba aki e kanë zonë gjatë. Tuj ne që aty një ushtar i u qëkes, pisho, si më ka pru djarin shpinë, më ka dukë, si për dhëtë më ka fatë zëti. Ky ka qenë asë gjithë tjetër, vetëm një obligim moral i imi si luftetari liris, për ka cishë si ushtarë Prishtina. Tri ditë këna nejtë në përmale, edhe këna shku në fshatin pa nërcë, atje këna nejtë tri javë. Vëllau i Sadikut, Shaqiri, i cili po lufton dhe në një front tjetër të luftës, kthehet në fshatin Këpuz për të mësuar për fatin e familjes së tij. Dhe u gëzua shumë kur mësoi se si kishte shpëtuar vëllau i tij Sadiku. Kryemin e oborrën Ahmet Berishës e kom pa komplet familjen time edhe ata që kam shtu, kanë pas ime, kam shtu. Në përgjithësi, kër e kom pa në veçanti Sadikin, më ka dohë që jemi domohi u le për zdytë, se jo që e kom pa kështu onër më dohë këpuna tina, se që shë ka pas rastin. Kër i në këthy pe i panorëqit, i në këthy unë prapë në pëzë. Aty ka qenë edhe lavi, kom thonë, du me kërku që ato shtarën e liris. Edhe po besedojën me Sadikin, a më në din ku shonë ai persona, a më në menë në i sanë, a i ma përshujke pak vetëm njëri i pa njohë shumë me mosteqe, po ushtari, ushtri shlimtare, po. Pseudonimin e kom ditë që më kanë të regu është Prishtina, po emnin nuk e di shatë vërtet. Edhe kom morë vlamë edhe ja kom sy shtabit Këpuzit. Ata interesohen të vinë dhe të më takojnë mu në shtabin e ushtri shlimtare të Kosovës, ku e kemi pas në Këpuz, dhe vinë, e shprejnë dëshiren, vinë të takojnë me ushtarin me mosteqe, atëherë më kanë deshifruar si ushtari me mustaqe dhe e kanë pyetur diken, ka thonë po ai është ushtari Prishtina. Dhe kanë ardhë Sadiku me vllajin e tij, edhe unë pa hezitim jam dalë, i kam pa këta dy burra, realisht Sadikun e njofta, sepse më kishë mbetën kujtesa e ftyrë, dhe e pashë që ishte me vllau prezentuan, thanë kjo është shaqa, unë jam Sadiku, unë jam ai personi që më ke bartë 3 km në qafë dhe më ke shpëtuar jetën, kemi dëshirë të vesh të ulemi të bisedojmë pak me ty dhe të njemi pak më shumë kush je sepse të jemi mirë njës edhe unë edhe tërë familje. We'll be right back.
Sot, ushtari me mustaqe, ushtar Prishtina, profesor dr. Nusret Plana, krahas obligimeve ditore që ka, ai, pa u lodhur me gjithë potencialin e ti intelektual, po punon në nxjerrjen në pah të të gjitha veprimeve genocidale që regjimi serb i atëhershëm bëri mbi popullatën civile. Profesor Nusreti punoi pa u ndalur në mbledhjen e të dhënave faktografike dhe me botimet e tij ai fuqishëm edhe në qarqet më të larta ndërkombëtare po prezenton të vërtetën për luftën e drejtë shlirimtare që profesori së bashku me shokët e tij bën për shlirimin e trojeve tona shekullore. Sadik Fejza, nga Drenoci i Klinës, sigurisht se është njëri prej personazheve të paharruara të luftës të skalitura në veprat e profesor Nusret Planës. Sot, pas më tepër se 15 vite pas luftës së lavdishme shlirimtare, profesori vjen shpesh me familjen Fejza, duke ruajtur raportet e forta miqësore, e kështu, së bashku evokojnë kujtime nga e kaluara sa e hidhur aq e lavdishme e popullit tonë. Është një kënaqësi e veçantë edhe një krenari, pse jo, që NATO rrethana të një lufte absolutisht të pabarabartë dhe gjenocidale, të ja shpëtosh jetën një fëmiju, një gruaje, një burri, apo në këtë rast, si që e kam pasur fatin unë si luftetar i lirisë, të ja shpëtoj jetën Sadik Fejzës, ndihem me të vërtet krenar, mburëm që me këtë familje i ruaj kontakte dhe raportet shumë vlazërore, shumë miqësore, ata vinë të unë shkoj të ta, familjarisht endemi, edhe gëzimet, edhe hidhërimet i ndajmë së bashku, ata vazhdojnë të jenë shumë mirë njës mua, nga njëherë më pengon kja që më thonë shumë shpesh, të jemi falenderuës për jetë jetës, sepse ti ne ke shpëtuar Sadikun, më pengon pak sepse mburravecja një luftetarit lirish nuk i ka hije, por jam krenor dhe ndihem mirë që kam pasur rastin t'ja bëj një argat edhe Sadikut në atë rast dhe t'ja shpëtoj jetën nga vdekje sigurt. Unë në Strat Planën e falenderoj shumë, edhe ndoshta unë nuk mund një akthy atë mirë që më ka shpetu jetën, po unë ja kumë lënë Zotit, ishala Zotit e shpërblen me tanë atë mirë atë një jetën e ti edhe në familjen e ti. Se faqë Zotit edhe në Strat Planës, unë nësot jam edhe gjallë. Qlirintari i Lirisë mbeti mik i përjetëshëm i familjes Fejza, ndërko Sadiku do të jetë për jetë të jetëve falëndërues i ati e Zotit që sot gëzon lirin krah familjes e fëmijëve të tij.